Romenia ar vazhdojmë me skemën elektrike të transformatorit që është e kësaj forme. Dove pranë tensioni unje me qras parazitët rrëma inje të është primari, të është sekundari që në realitet paraqet ndërlidhje induktive Këto është pra tensioni U2. Këtu do të rgjellë rryma I2 ose në cilën do kohje dhe për të dalu që është transformator shenohën 2 vija kështu. Pra kjo paraqet skemën e transformatorit në formë elektrike. Tash do ta shohim se kjo do të ketë N1 drella. Kjo do të ketë N2 drella. Pra primari do të ketë N1 përqus ose drella, kurse sekundari do të ketë N2 përqus ose drella. Rryma I1 kryon brenda drellës në një dhe përthamës ferromagnetike induksionin e ndryshueshëm magnetik dhe vijat e saja kryesisht mbyllen rrët përthamës. Kurse, vetëm një pjesë e vogël e kalon në përar. Kjo do të thotë se ndërlidhja ndërmjet primarit dhe sekundarit është shumë e fortë. Pra, prapërsisht, këja është e barabartë me një. Për shkak të fluksit të ndryshueshëm magnetik në primar do të indukohet forca elektromotorike që cila varet nga ndrimi i shkejtësisë së fluksit magnetik dhe numrit të përqyesve të lakuar E1 në 1. Pra, me shenjë delta fi një thuja për delta të. Gjithashtu edhe në sekundar dhe të indukohet forca elektromotorike E2 e barabart me minus në 2 delta fi 2 thuja për delta të. Nëse bëjmë pjestimin e këtyre dyjave duke konsideruar se F1 do të jetë i barabartë me F2, do të vim në përfundim se E1 thyja për E2 do të jetë i barabartë me raportin e numrit të drellave ose përqyesve E1 thyja për N2. Në qoftë se na zakonisht marrin se forca elektromotorike indukuar E1 është e formës sinusoidale E1 sinus omega të dhe E2-shi është E2 herë sinus omega të. Raporti i tyre do të na japë E1 thyje për E2 blerën maksimale sinus omega të thyë për E2 herë sinus omega të. Sinus omega të dhe sinus omega të thjeshtohen, pra këto thjeshtohen dhe kjo është e barabartë me E1 ose U1 thyje për E2 ose thyje për
U2 që është e barabart me në një thyë për në 2. Çka mund të vim në përfundim se tensioni i primarit në hyrje thyë për tensionin e sekundarit në dalje, pra raporti i tyre do tjetë i barabart me raportin e numrit të drejlave në primarin e transformatorit thyë për numrin e drejlave të sekundarit në dy në dalje të saj. Dhe ky raport shprehet me një numër në që paraqet numri 1 paraqet raportin e transformimit dhe tregon se sa është tensioni i primarit më i lartë ose më i ulët se sa sekundari, se sa tensioni i sekundarit. Në transformatorin ideal nuk harxhohet fuqia, prandaj fuqia e primarit dhe sekundarit do të jenë të barabarta. Gjithsesi, fuqia është U1 herë I1 do të jetë e barabart me U2 herë I2. Kjo vlen për rastin ideal. Pra kur fuqia e primarit do tjetë e barabart me fuqin e sekundarit, qka do në thotë se ne mund të përcaktojmë edhe të një raport U1, thuja për U2, të barabart me I2, thuja për I1, që kjo krejt është të barabart me në, që njeve në paracet, komplet atë qka deshtëm të tregojmë, raportin e tensionit në hyrje, tensionit në dalje, raportin e rrymës në dalje, rrymës në hyrje, që kjo ishte e barabart me numërin e drejlave në një thuje për në dy, që unë deshtë me në ko me fut këtu, që do të rikem ma bukur, e tash këtu mundem e shenu që është e barabart me në. Dhe tash, përcaktimi i detyrave të ndryshme, po shembujve, pezojmë neve në avyn të caktojmë një tension të caktuar në dalje. Shembull po e marë, tensioni në hyrje do tjetë i barabart me 220 volt. Neve për në intereson sa do të na jetë tensioni në dalje, në volt, në qovë se në hyrje i kemi 1000 drela, kurse në dalje i kemi, pezojmë, 100 drela. Dhe raporti U1, thuje për U2, i barabart me në 1, thuje për në 2, do të nga tregoj neve tensionin U2 se sa do tjetë. Prej të e tensioni U2 do tjetë i barabart me U1 herë, numri i drejlave në 2, thuje për në 1. Kjo është e barabart me tensionin U2 e kemi 220, numrin e drejlave të sekundarit e kemi 100, numrin e drejlave të primarit e kemi 1000, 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
dhe tensioni në dalje do të jetë 22 volt. Pra, përmes transformatorit, ne tensionin prej 220 voltve e shëndrojmë në tension që ne vetë dojmë, varësisht se sa numër të dredhave apo të përqyshve mbështjellim në primar dhe në sekundar. Ndërimi i tensionit, standard të ollët 230. 230, 400 volt. Ose me të vjetrën 220, 380. Është aprovuar për herë të parë në Gjermani në vitin 1982, 87 duket, si pas këti standardi, tensioni nominali rjetit trefazor është 230-400 volt, me devijim të lejuar prej plus minus 10%. Koha e përshtatjes ka qenë dikund, sa e di unë 15 vite, dhe tash gjithkund ledzohet se tensioni një fazor është 230 volt, ai tre fazor është 400 volt, kurse ne jemi mësuar me atë 220 dhe 380 në kuadrë të kësaj, vetëm se ta përmendi se si bëhet barkja e energjisë elektrike në largësi, materialet respektive centralet elektrike ndërtohen në hidrocentrale, ndërtohen në termocentrale, ndërtohen në centrale atomike, ndërtohen në energji të ripërtrishme ose energji që rikthehet, energjia cila prodhohet në to bartet në largësi të mëdha, që është përparësi shumë e madhe në krahasim me rrymët e vijushme që i kemi mësuar më herët. Prandaj, rrjeti elektrik i linjave është shumë i degëzuar. Ju sigurisht i keni pa nëpër qytete apo nëpër fusha rrjetin e degëzuar të linjave elektrike. Çka do të thotë se te linjat elektrike mund të vijë edhe deri te humbja e energjisë, dhe këto humbje janë proporcionale me katrorin e intensitetit të rrymës që kalon nëpër atë qark. Fuqia e rrymës elektrike të cilën e prodhojnë këto elektrona është për shembull disa qindra megawatt. Energjia elektrike prej elektroneve bartet në ndonjë vend të banuar në largësi të madhe. Nëse energjia elektrike prej elektroneve bartet në një vend të banuar në largësi gjatë tensionit 230 volt, humbjet do të jenë shumë të mëdha. Për këtë arsye, bartja do të bëhet me në formën e kilovoltëve, që të regon se ne mundimi të i zvoglojmë humbjet nëse bartet me tension të vogël. Prandaj edhe ndreqen trafostacionet e mëdha ndërmjet elektronave dhe hargjuzve, dhe kemi trafostacion 220 kV, kemi 110 kV, po kemi edhe përmbi 400, për shkak të
sigurisë në amisri, generatorët dhe motorët përdoren tension relativisht të ullët. Në amisri përdoret zakonisht tensioni prej 230 voltve. Kemi parë se edhe nëse transporti i energjisë në këtë tension është me humbje, ajo është vetëm se në një shtëpi, pra në një lartësi të caktuar dhe humbjet do të jenë më të vogla. Prandaj bartja e energjisë elektrike duhet të bëhet me tension të lartë, kurse zvoglimi i tij në afërsi të vetë harxhuesit do të ndodhë përmes trafostacioneve apo transformatorëve të cilët ne i cekëm më lartë. Kjo ishte pra krejtë sa i përket kësaj njësije mësimore, besoj se keni mujtë me marën mësime të duhura. Ne me ka që përmbyllim këtë pjesë të njësisë dhe do të kalojmë në vazhdim në njësi të re mësimore që ka të bëjmë me qarqet osciluese. Prandaj deri atëherë, miru pafshim.